turneu në Ulqini Open 2020, fitues në të cilin doli ekipi i Krajës. Kam kënaqësi që me mua në studio të jetë Dari Truma, njëri nga pjesë organizimit edhe i cili është tashmë në krye të këtij organizimi, themi. Përshëndetje Dali. Përshëndetje. Mirë se na vjen. Gjithashtu me mua në studio është edhe Arjan Senika, kapiteni i ekipit të Krajës, fitues urime një herë. Faleminderit. Emocionet besoj se akoma janë, apo jo, shkojmë nga Arjani. Arjan, si janë këto emocionet pas fitores? E vërtet, emocione vazhdojnë, me gjithë se aty i kemi hekta emocionet mira atë natë, por emocionet vazhdojnë, edhe festa ka vazhduar të dy netë, shpresëm që çdo gjë të shkojë edhe mirë edhe të dy netë tjera. Shihet edhe nga videoja që ne sjellëm, një atmosferë bukur, një pjesëmarrje e madhe edhe nga publiku. Dali, këtë vit turneu Ulqini Open 2020, si mund ta përshkruash apo si e vlerëson? Unë dëshiroj që televizionet e Ultrat i falenderojnë për që çdo herë ndodhet pranë sportistëve në çdo aspekt, në çdo aktivitet. Ky turneu, domethënë, por dëshiroj të i uroj edhe ekipit Kraja për fitimin e turneut, sepse më të vërtet për mendimin tim, duke e marrur një analist të përgjithshme, mendoj se është ekipi i cili nga fillimi deri në fund e ka merituar, edhe pse normalisht edhe ekipet tjera ishin në nivel. Se për këtë organizimin, domethënë, neve si organizatorë është viti i tretë radhazi që kemi marrë përsipër. Ndoshta në krahasim me viteve të tjera mund të themi se ishte turneu më kvalitativ që kishte ndodhur dhe njëherë, sidomos edhe sipas lojtarëve që kanë marrë pjesë edhe ato kanë planuar hapte, sepse është turneu, definitivisht turneu me kvalitativ në Ballkan. Nuk ishte as pak e lehtë të nisim me organizimin, dhe më thanë turneu ka filluar me datën 27 djetor dhe ka përfunduar me datën 20 janar. Në këtë turneu kanë marrë pjesë më me të ekipet të ndarë në 4 grupe, dhe më thanë kanë qenë 3 grupe nga 5 dhe 1 grup 4. Pastaj kemi kaluar në fazën e dytë, ku kanë marrë pjesë nga 6 ekipe, ku nga aty ishte 4 ekipet e para kanë shkuar në çelëk finale, pastaj ndeshje gjysmë finale, si dhe nata finale. Kështu që përgjithsi, nëse e marrim një analizë, pra po them të përgjithshme, unë mendoj se çdo gjë shkoi siç duhet, edhe pse me vërtet edhe mendoj se i kemi dëshmuar të gjithëve, edhe pse jemi qytet i vogël, jemi në gjendje të bëjmë gjëra të mëdha, kështu që vetëm duhet vullneti i mirë për krahun njëri tjetrit, edhe mendoj se edhe një turne tjetër sikur të ndodh, siç po flitet në probi sokën për tjetë, si thotë të vëmë atë vullën, si ulqini qytet i sportit. Ekipi i Krajës kthehet pas një viti pauzë në këtë turne. Po. Edhe shpallët kampion, por si ishte le të themi ajo vjushmëria, ecuria gjatë këtij turneu Ariane dhe lojtarët treguan cilësi nga cilat vende ishin më shumë, sepse dim që në këtë turne ka shumë prurje edhe nga jashtë. Si mund të përshkruash pak ecurinë e ekipit deri në fitore? Po, ishte vërtet, ne patëm një vit pauzë, ndoshta edhe kjo ishte edhe mënyrë shumë e mirë që bëjmë pauzë, shikume edhe lojtarët. Dhe pas një viti që bëjmë pauzë, domethënë unë luta me një ekip tjetër, dhe aty kisha edhe këto shokët që luajnë tani për neve, ato janë nga Kosova. Duhet t'i falenderoj gjithë ato lojtarë, sepse dhanë shpirtin dhe zemrën të në fush. Domethënë gjithë lojtarët e Kosovës dhe të Maqedonisë, sepse pa ato ne nuk do ishim këtu. Dhe me merit tyne, me fjalë tyne që në fillim, se në kanë premtuar që do e sjellim kupën kraj dhe e mbajten, si domethënë lojtarët e Kosovës ashtu edhe Maqedonisë. E curia, domethënë, në gjithë turneut ishte vajti mirë, por kundërshtarët ishin shumë të fortë dhe këtu patën frikë të themë drejtën, sepse sidomos dhe 4 ekipet e fundit që ishin në anamalit Continental, ne dhe Ulqini, por nuk do të harrojë ekipin i Cilingut që me vështirësi e mbujtëm në penalti në çerek finale. Duhet një herë ato t'i falenderoj për domethënë spektaklin që dhanë ato dhe ato ndoshta merituan në një farë mënyrë të mund të jenë kampion, por prapë ne merituan më shumë. E merituat më shumë. Arjan, si është luash për ekipin vendit tënd? Sepse ke një jetë me futbolin, por të luash në emrin e vendit tënd si është? Po, e vërtet, ishë pak ma ndryshe, ishë pak ma, ke pak ma presion, sepse dhe ma honë gjithë... Presin. Dhe ma honë presin nga onë, duhen të din qdo gjithë nga onë, qdo informacion duhen të marrin nga onë, nuk ishte lehtë, por dhe ma honë, ajo e leta, ajo kur nuk ishte lehtë, ishë ma e bukur. Po, edhe kur urdhohet me një kupë në fund. Pa tjetër. Dali, nëse i këthemi organizimit, sa është të vështirë që të bëhet gjitha kjo? Sepse Arjan nga ana tjetër na tha që një vit pauzë ishte mirë që të shihnin edhe kë do të ishin ekip, si ta organizonin.
Nga ana tjetër, ju keni vazhduar edhe nuk keni ndalur, sa është vështirë të realizohet? Po, t'jo thëmë të drejtë, është më të vërtetë shumë vështirë. Nuk është as pak e lehtë, sepse nuk është se i kyçur vetëm në drejtim, por duhet të jesh, si thot, i sa më i gjatë të gjitha aspekte, si nga sigurimi i sallës, do të thënë kontrata me shkollën, bashkëpunimi me sponsorët e shumë të komunën e ulqinit, organizatën turistike, dhe më thanë, unë këtë tërës edhe në emër të kolegëve të mi, Mondit, të Kaleziqit dhe Beto Drejninit, të falenderojmë të gjitha tyre që kanë hapur për krajën, edhe sa më të vogël që këtë turne të zhvillohet, sepse pa për krajën e tyre, ne nuk do të kishëm rrit as si thua, gjërat elementare të sigurohet. Duke u nisur edhe njerë për cekë kontratën me shkollën, fondi shpërblys, kontratën me firmen security, i cili ka arritur të siguroj shumë gjana, kontratën me refert, edhe të gjithë pagesën dhe të gjithë atyre djerëve që kam punuar në salë, dhe më thanë, është një shumë e madhe, rreth 23.000 euro, shu që ne kemi arritur, si së thotë, në bashkëpunim me sponsorë të shumë të edhe me publikën, e cili ndoshta nga një herë nuk e kanë pasur të lekë, kur kanë dëgjuar çmimin e salës, por gjithsesi atë që kemi ofruar si kvalitet, unë mendoj se ishte diçka normale, edhe besoj edhe shpresoj që gjithë kanë dalë të kënaqur. Sa ka qenë fondi? Kanë qenë të mjaftueshme? Po, fondi shpërblyes domethënë ka qenë 6.000 euro, vendi i parë 2.000, vendi i dytë 1.000, vendi i tretë 500 euro, por ka qenë fondi edhe për fëmijet ku kanë marrë njësoj çmimet financiare edhe çmime se i përket pagesa kupove. Ka qenë pjesëmarrja publikut në nivel, le të themi, në dallim nga herë të kaluara, edhe ekipet vetë si e kanë ndjerë këtë tifozërinë? Që mund një fjallë në drejtim dhe më thanë ishtë hera parë se i përket numër që i kuzve ka që numër të matë. Dhe më thanë e ndër nuk kanë ndonë në salë, me sa kam unë informatë rrëdhë viteve, u përbet 20 vite që po organizot një aktivitet i tilë, ishtë hera parë që ka pas një numër ka që të matë të tifozëve. Dhe më thanë i ka kaluar të gjithë ato dhe përshikimet tona, realisht edhe përshikimet tona, nëse bojnë dhe më thanë edhe një krasim me finalet edhe tjera edhe në heret, unë mendoj që, jo mendoj, por shifët të rëkojnë se ka qenë në shikushmërije më madhe. Sa është rëndësishme tifozëria, Arjan, për një ekip? Sidomos për neve shumë, edhe besoj që tek ne edhe ato më dikuan shumë, edhe dhe më thonë ishtë edhe merit atyne që jemi kampion. Dhe gjithë ne, dhe më thonë, unë dhe gjithë ekipi edhe lojtarët nga Kosova dhe Macedonia, gjithë ishin, dhe më thonë, një fjallës që me shumë e merituan ato, sepse ne, sepse ato në avanë, dhe më thonë, dhe zemër, që luftojmë fush, dhe më thonë, gjithë turnion ato kanë qenë me ne. Pa marë parasysh, a kanë qenë në fush, aty në tribinë, apo në kanë qenë, dhe më thonë, në kështu në për kafe, duke folur me ne, dhe më thonë, ato kanë qenë prezen në gjithë turnion. Kemi pjesëmarrës në turne nga vende edhe jashtë Malit të Zi. Si pranohen ftesat, ndoshta edhe kur ekipi ju bën ftesë një lojtari, apo edhe kur organizatorët bën këto ftesa që t'jenë pjesë të turneut, si është kjo? Para tre viteve kur e kemi marrë përsi për organizimin e turneut, unë personalisht, normalisht me bashkëpunim edhe me kolegët, kemi shikuar aty që në qytetin tonë të sjellim edhe shumë lojtar kvalitet, sepse përveç ekipeve të shumta të cile kemi shikuar të sjellim qytete nga Tirana, si Tiranën, Prishtinën, Strugën, Preshevën, Podgoricën, Kotorën, më thani, i munduan si qytetin tonë të bëjmë me të vërtet një turnim ndërkombëtar ku të gjithë do të ndjejnë veten apo do të shoqërohen disa dikur rreth 20 ditë dhe do të kalojnë edhe neve, si thotë, një shoqëri të re të arrijmë të sjellim. Ne mundohemi me njëherë me në shkimin e kontratit me shkollën, mundohemi me njëherë që gjithë komunëve gati t'i anëlisin ka një shkres, ka një kërkes për pjesëmarrjen e turne, ka disa komunet të cilët e pranojnë, ka disa komunet të cilët përshkak problemet të shumë të nuk e pranojnë, kështë që a mundet të jetë pak më ndryshën, ndoshtë a mundet të jetë, për unë më mendoj se për këtë kvalitetit nuk mundet të jetë nivel më të pasë sa ishte. Pjesa ekipit juaj, nga ku ishin lojtarët më shumë? Ne pjesa ju në ekipit, dhe më thonë, për posë unë dhe Gentian Gjeshbrita që ishim nga kraja, po ashtu dhe treneri Mirsad Gerdoqi dhe presidenti që e kishim nga kraja Isen Gjeshbrita, tjerët i kishim, dhe më thonë, gjysën nga Kosovë dhe gjysa i kishim Shqiptarët i Macedonisë. Si pranuan ato që t'ishin pjesë e këti ekipi? Le themi, si ishte ajo kontakti? Me disa, unë kishe, dhe më thonë, kishe e luajtur futbol, dhe më thonë, në turnjet e
pashëm që ishim, ndërsa edhe me disa që njishim kështu në turne dhe ato pranuan dhe më normal me ofertën i tyne. Kush më gol ajë? Më shumë për ekipin e Krajës. Më shumë për ekipin e Krajës, duke se shënoj Mergim Dervishaj, por ato me kysh me vedimtari ishte Drilo Maxhara që dhe më hanë 3 ndeshja që ishin me eliminim, ai në i bëri. Dali, pjesë e organizimit edhe letemi ato komente që shihen mbrapa për turneun, çfarë mund të thuash? Çfarë mund të themi pjesa pas përfundimit tashmë si janë komentet? Të them të drejtën, më ka befasu shumë në dëshpëru në aspektin ku e kemi di që kemi arrit diçka të madhe me bërë për i qytet vogër. Të gjithë ne kemi një simbol më zvetit. Dhe me të vërtet e atë natë e më dje e krenar kur kam pa që një simbol një ekipi ka rritur të sjellet në salë, jo për një qëllim të keq, por thjesht për një qëllim të mirë që ai publik të knaqet. Edhe unë mendoj se ka qenë një embëlsi dhe cilë e zhvun në fund të turneut. Për fat të keq, jemi dëshpëru më shumë e portalet. Jo me portalet vendese, por me portalet e malit zi, ku as edhe një koment nuk është sjell rreth kualitetit të turneut, rreth atij spektakli që i kemi sjellur në qytetin tonë. Por unë e di se xhelozia e madhe ndaj vendit tonë, ku a kanë treguar realisht fytyrën e vetë, se ato thjesht nuk janë gjendje të bëjmë zgjë, ne jemi gjendje të bëjmë gjëra të mëdha. Neve në ndoshtë në ndalon që të bëjmë gjëra dhe më të mëdha sikur pak të bashkohemi. Sikur të bashkohemi dhe të lajmë disa probleme të cilat ndoshtë të vite më rama, kanë lënë mrapa, unë mendoj se ne ulqinit do të sjellemi gjëra dhe më të mëdha. Dhe xhelozia e tyre, unë i kam thënë thjesht fjalën popullore, i plas zemrën, se nuk e di me të vërtetë si mi shpjegu këtë njëra stil. Pashë një zëtë, kena arrit me bërë diçka të madhe, jem të mundu me na hjefë mëna pa që kena bërë na, për unë mendoj se kanë me kaluar shumë vite, qytetet e tjera nuk ka i me qenë asë shumë afer. Besoni s'ke me qenë atë nami mi zbaqepi, ku kam pasa dhe disa sportis një oftën nga Podgorica, disa kolekt mi, si thohet të trener, si përdojnë tash, si i kam fëtu, ma ardhë, kajnë ardhë, s'ka i mytë me besu që ka shofen. Ato kanë qenë shumë të knacion për spektaklin që i kanë rritë me ba. Tash se dojnë me lanë me një losë gjithat për shkak një simbolit. Ne në Shqiptarë në kena simbolin tonë komtar. Simboli i Krajës ish ujku, simboli diku i tjetër një shkat tjetër. Pse dojnë anë me një losë diçka të tjilë? Për fatë keq, disa, por ajo që kanë vetë me shumë tjesht e gjitha ajo propagandë ka filluar për këto. Për këto, për fatë keq për këto. Ajo gjam vetë ma shumë. Gjithsesi puna do të mbetet edhe sukseset janë aty. Arjan, u arrit kupa, Kraja kampione në këtë turne, do të riktheheni përsëri, do të merrni pjesë apo arritët atë qëllimin tuaj? Si do marrni për më gjatë? E vërtet që qëllimin e arritëm, por ne nuk dalim këtu, pse? Do vazhdojmë edhe me tutje, do vazhdojmë në turnejet e ardhshme, në Bozoti, pse jo prapë të marrim kupa tjera. Të ndihmë më shumë. Dali, do të vazhdojmë me këtë punë? Edhe do të ketë, pse do ndoshte një turnej që do tjetë edhe 100% me lojtar vendas, apo më ndoni diçka të tillë? Që thëmë të drejtë, unë kam një ide, edhe normal në bashkëpunim me kolegë, do të shqyrtojmë, do të shikojmë mund të realizohet. Unë kam një mendim që shumë shpejt të organizohet edhe një turnej me lojtar vendas, plus një apo dy lojtar nga jashtë që cili sa do kundo pak do të harris, edhe të lifë edhe të jepet mësia edhe të medjave nga ulqinit të tregojnë talentin e tyre. Qëllimi kryesorin të rinë ndërkombëtar për neve nuk është thjesht të zhvillojmë një aktivitet sportiv, por thjesht qytetin tonë, muajin janar, të bëjmë një qytet sportit, ku do të vinë edhe nga jashtë, duke ditur se jemi qytet turistike, dhe unë mendoj se organizimet të tilla ne kemi shumë nevojë. Pse jo, edhe kam një shpresë madhe, e kam lexuar në portale vendese që shumë shpejt do të zhvillohet paralele turneu në Pro Beach Soccer, një aktivitet i cili unë tash 3-4 vite jam duke u munduar me zhvillu, por thjesht nuk kam rënë në një përkrahje pozitive. Sikur të ndodhë edhe ajo, sikur të ndodhë edhe këtë turneu, unë mendoj se i përket aktivitetet sportive, edhe kam një shpresë madhe që edhe sporti, sidomos futbollit të marrë tash klubi futbollit Tottenham të marrë edhe atë nisjen, përgatitjen për fazën e dytë, edhe t'i japim edhe mundësinë edhe fëmijëve tanë, djalëve tanë, që të tregojnë talentin e tyre, se me të vërtetë atë si e freka dhe ma herët, jemi ndoshtë qytet i vogël, po për zotin kemi personet e cilët dinë të bëjnë gjëra të mëdha.
Më qënë se jemi në minutat e fundi, dua dhe nga një pytje pak më personale. Arjan, je kapiteni i dashur jo vetëm për krajën, por për rulqinin. Qëfar është për ty t'jesh një futbolist i tilë dhe një kapiten që pëlqejet edhe duhet, le të themi? Po, tani për zgjidhësh dhe më thonë dhe kapiteni i ekipit, ishtë diçka shumë e bukur, normal. Dhe, unë tani jam dhe më po bëllë 10 vite që jam kapiteni rulqinit dhe këteja dhe kapiteni dhe më për turne kapiteni i krajës, them drejtën shumë shumë e bukur dhe domethënë jam ndjem mirë me gjithë domethënë lojtar bash lojtar me gjithë në tifoz për shembull sepse çdo gjë i komentojmë edhe bashk. Po. Unë dëshiroj shumë suksese. Edhe të arrini sa më shumë kupa. Faleminderit. Siç edhe vetë the që trënditen sa më shumë pse jo kur ekipi është i mirë dhe loja shkon mirë, janë të merituara. Faleminderit. Dali, çfarë do të thotë për ty të organizosh turne të tillë? Po, me të vërtetë. Çfarë është futbolli në fakt për ty? Po, se i përket futbollit përgjithësi i sportit, ne dashamir shumë i madh të gjitha sporteve, dhe të them të drejtën si futbollin as sporteve të tjera i shikoj njësoj. Un kam një shpresë me të vërtetë të madhe sepse një ditë do të bëhet një në aspekti në organizimin e aktiviteteve të shumta edhe për krahasim me klubeve sportive. Ne duam si shoqëni të ndrojmë modelin pak se i përket funksionimet, ulçimi ka nevoj për një sekretariat për sport, ka nevoj për persona duon që do të merë 24 orë me problemet e sportit, ulçimi ka nevoj për një qendër sportive, ulçimi ka nevoj për një fush futboli, dhe më thanë të gjitha këto që neve si qytet në mungojnë, po si kur ti kemi të gjitha ato ndërtishtë, e shumë në që do të organizohen edhe aktivitetet e shumë të alat e tjera, Për po, tham, kam një shpesë, shpesë atë dhe se fundit, jo për atër tempo, për atër five, për të atër generatëve të reja, sepse me sërim për shdo ditë me personet të cilën merën me problemet e sportit, e shofë që në gjitha klubet sportive ka shumë talent, ka shumë fmi, mund të them dhe se sot të saj ditë në qenë për fatë keq është një ramje vogël e numit që fmive të cilët të në të marën për sport, vetë fakti se mos funksionimet me ndoja ka sjellë dhe reka aty, për gjithësësi shpesoj që sa do këdo të marim pak vetën, të ecin në një ullë të drejtë edhe të jasjellim aty në five atë që ka meritojnë. Shumë suksese. Faleminderit që ishit sot me mua në studio.